O zot i madh, si do t'ari unë një shkreti që ta përballoj gjithë të të merë. O zemër, qëfar ka ndodhur, o zemër, qëfar ka ndodhur, pëse më thire? O shpirtim, nuk ma bën zemër atë t'a them. Të kanë pushuar nga puna? Më keq, shpirt, më keq. Je smur. Më keq, o zemër, më keq. Ua, ke vdekur? Duhet të them. Zemra ime se lumturia jo në baron këtu. Do ndahemi? Unë nuk thash që mbaron sherri, thash që mbaron lumturia. Po, pse mbaron lumturia, shpirt? Sepse mami ka vendosur që ti ke nga shpia. Ua! Ua, vërdet, vërdet? Po, po, ja, ka bërgati valigjet. O, i lumshin ato duar, o zot, o zot. O, i lumshin, po, kush makina shpit që të ndimoj që t'ja ngarkoj pak mamit, ha? Moj, je në vetët i, moj, po si mu të rjetë pa mamin, moj, si mu të rjetë pa mamin këtu. Po, po, shpirt, po, këtë drejt, nuk rjetë pa mamin edhe unë jam shumë e trështuar. Shyqyr, shpirt, që nuk kam një bebe, se do kishte ikur qopsht i gjirit nga gzimi. Si themoj? Nga trishtimi, shpirt, nga trishtimi. Po, ku do ta që kokën ajo të më? Ku do shporet? Urdhëro? O, e zemraj me, ku do shkoj e shtrejt ajo në të jetoj? Po, mami, do të shkoj të jetoj të shpia e gjyshit në fshabë, po ne të dyme si do të rrim pa të në këtë shpi. Ja, më thuaj ti, ha, a rjet në këtë shpi pa mbretreshën, a rjet pa mbretreshën. Jo, jo, nuk rjet pa mbretreshën, po nuk kemi qëfar bëjmë, mo shpirt, nuk kemi qëfar bëjmë, sepse ajo e di gjithmonë qëfar bëjmë, shpirt, e di gjithmonë qëfar bëjmë. Më pëlqenë, tani fole ta mamë si burat. Si kur të digjon të mami që e the këtë, ajo nuk do të mendon të më që ti e mangët. Shpirt, shpirt, mi që rafjallat e kë mami. Ku është mami tani? Më raftë të pika, më raftë është në balkon, po pi kafe në fundit. Aman, o zot, o shpirt, të lutën, shpirt, thuaj të nëzitoj, mos të vonojt se në gini edhe son të këtu, shpirt, thuaj të pisa më shpirt. Oh, zemra ime, po nuk ma bën zemra që të shkoj t'ja them. Po shpirt, a nuk e ke dhe ti këtë ndjesi, pa nuk të vjen edhe ty që tu lërasësh me të madhe dhe ti përgjërohet. Mami, të lutem që ndro. Po, po shpirt, po, më vjen tu lërasë me të madhe, tu lërasë, mami, të lutem që ndro, të lutem që ndro, larkë nëshja. Po që thua me? Po që thua moja, je në vete ti moj. Po si u rika largë mamit moja, si u rika largë mamit. Nuk rjetë shpirt, nuk rjetë, po është për të mirën e saj, o shpirt, është për të mirën. Duhet të bëjmë një sakrificë, është për të mirën e saj, shpirti. është për të mirën e mbretëreshës. E, si do jetoj atje ajo në fshat, more, si do jetoj në fshat. Po s'ka gjë, zemra ime, s'ka gjë. Se e di si është fshati, fshati është i bukur. Ka ajer të mirë, ka ajer të pastër. Do mbjellin ati, do hanë gjëra bio, o si do rrim bretëresha jota. Mos ki më raki, ka ti gjitha të mirë. Vërtet. Unë të them lumë kush jeton në fshat. Lumë, lumë, lumë. Lumë. Një minutë prit, prit zemër se ka... Ua, ka një mesaj nga mami, me që ju vjen keq që të ndajeni nga unë dhe me që ju pëlqen fshati, unë juftoj që tjetoni me mua në fshat! Po pse, po do të fillojmë një jetë të re, o shpirtim? Jo, shpirtim, ne do të fillojmë një jetë të re këtu pa mamin. Po jo me zemër tani, hajde të lutem shumë tani, mos u bën naive, të lutem shumë, po si u jeto ka pa mamin tani, hajde për... Të lutem shumë, po ku jetojt në fshat, mërë putolla? Po si nuk jetojt në fshat, po në fshat është mrekulli, po në fshat ke qeft jetosh, po njerëzit që jetojt në fshat janë shumë të lumtur. Jo, të lutem shumë, të lutem, ne nuk do shkojmë në fshat, si do t'alejmë punën në Tiran, si do t'alejmë për fshat, si do t'alejmë punën. Edhe unë nuk e lë mamin për punën në Tiran. Edhe ta dish ti, edhe ti gjitha janë këtu, që unë lopçar do të bëhem, edhe mami nuk e lë vetëm, atje do të shkoj, tjetoj lumtur. Ashtu. Në fshatë, në fshatë do jetosh, në fshatë. Dëgjo këtu ti.
Ti vazhdo do, bëjt shfar të duash, un do të riktu dhe nuk vi pas teja. Ajde, fshat të gjithë. Prit një minut, prit një minut, se kam një mesaj tjetër nga mami, mos u zini, kam një surpriz, hapni valigjet. Ua, ua, pse na thot hapni valigjet ajo me vetë? Çak. Kushe di ku si e ka hallin. Po kjo ime është bosh më shpirt. Dale një minut. Bosh, o zemër, po, e ka bosh. Ha, o, edhe kjo këtu bosh. Po prit, prit një minut. Një minut, o zemër, se që një mesaj tjetër. Valigjet janë bosh. Zemra ime, unë ju vura në prov dhe ty li mamit e kalove me sukses, kurse e dështuara dështoj. Pa me rak se nuk do t'ik jas kund, pas do t'më keni tër jetën. Po pse? Po si? Po si më sjell nga puna për këtë idiotësi, mërsi, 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 mërsi. Qar idiotësi, mërsi, po kjo është thjesht një mrekulli, mërsi. O mama, po të keqen e humorit tënd, po të bëfsa unë ty, po të jenë fantastika. Moj mama, moj mama, baby përsi, baby përsi Big Brother, mërsi me kamera, kujto, moj mama më shkatrove jetër, moj mama, moj mama më shkatrove jetër.